Jo me Janë investime domethënë publike. projekte të cilat janë investime kapitale edhe po i financohen përmes borxhit publik, edhe për shkak se autostrada është rrit nuk ka kredibiliteti, nuk, ka. Nuk po i financohen me borxh publik autostradën. Nuk ka po financohet prej buxhetit. Asnjë projekt për shkak se u rrit stabiliteti makrofinanciar, o shtu kredibiliteti i qeverisë të institucionet financiare dhe po na japin kredi se s'kishin dhënë hiç. Edhe çto, po de. Borx publik. Kredi është borx publik që është me grejs perioda. Po cilën do ta mbigartohen gjeneratat e me interesa më të vogla se një vjeçar. Po është borx i publik për autobusa, është për fabrikën për tretmanin e ujrave të zeza, është për hekurudhën, është për rrugën për pej e kështu me radhë. Do të thonë këtu nuk bën. Na nuk mujmë. Ju jeni pa e zeshma që keni kundërshtu rrugëtimin e... Jo, jo. Sa kon deputete, po ashtë... Sa jam kon deputete, unë e kon kundërshtu financimin autostradës për mes bugjetit, sepse projekte ta fat gjata pikërësht për mes borgjit publik duhet banë, edhe pikërësht për shkak të ati argumentit që e thash, që na duhet me pagu koston të gjitha gjeneratat që shfrytëzojnë projektin. Nuk mujmë tash na këtë gjenerat bizneseve me ngarku me taksa dhe me thonë hajde po i ndërtojmë autostrada. Po lutem shumë, tjetra është si pozitë dhe opozitë. Nuk mujmë u pajtue për? Që deri sa ka nuk ka stabilitet politik, nuk ka edhe zhvillim ekonomik. Gjatësisht pajtimi kemi nuk për ato. Se na nuk mujmë me thonë që Kosova, qytetarët e Kosovës, flenë mbirrim, flajnë birim e paguim rrimen më shajti, jo vetëm në rajon, po dhe një bërë. Kanë diku ju gazi, i keni 90 vota, të të 90 vota, në parlament Kosovës. Na nuk e kemi qitë në 90 vota. Se si merë një vendime, po nuk e kemi qitë kur me keni vota pas nevoj, vendime, keni shkur salën alternative, edhe keni kry gjitha punë, edhe nuk keni ditë që ka e të folë, ndo shemi të randitës, ka ndohë kjo. Votat e keni, ju lutem si pozit bini, regulloni punë parlament Kosovës. Gazi Lotësjel s'ka përshkuru ekranet botërore, edhe sot me hyme me shtyp që është situata politike, që ato skena dalin imazh. Plëtsisht, pajtohëm me ti për gazin, po ju që a keni dasht me bë, na që a keni dasht me bë, nuk dasht gazi, po dasht një shkallë shumë a shumë e qitë.